fakultetin e studimeve islame kam e ndëruar gjithmonë e në vitin e 5, do thot fund të vitit 4 të fakultetit të mjekësisë e mora gjoncimin edhe aplikova në fakultetin e studimeve islame e ku dhe u pranova dhe tash jam vitin e katërt të fakultetit të studimeve islame. Për këtë e falënderoj hoxhën tim, do të thotë hoxhën e im imamin e xhamis ton, hoxh Arthan Efendi Zeka, që është bërë shembull për mua dhe shumë e, fa, e, profesor në Islamës, që profesor Krasnici, e studimeve islame, siç është i Shefqet Efendi Krasniqi ë shumë profesorë të tjerë që nuk po i cekim emra oh. Mm -hmm. se ka shumë tash e ata kanë qenë shembull për mua se nuk do të thotë se do të punoj si imam ose kështu, po thjesht e ta kem rastin ti takoj, ta kem rastin të mësoj për tyre, ta kem rastin do thotë të di diçka, do thotë të kemi një dije islame të të kolonizuar, mm. do thotë të, te... të Okay. Të mos ma, të mos marr fen, mos ta marrin fen prej youtube mos ta marrin fen prej ë do të thot prej faqeve të ndryshme, grupacioneve të ndryshme, se po e shohim edhe si rezultat tash e, që duke u marr feja prej me të dëgjuar, pastaj edhe edhe formon grupacione të ndryshme Allahu na ruaj. Ë, kështu që dojsha me shku të marr fen në mënyrë institucionale. Do thot, ne ishim besimtarë edhe më herët, por problemi është se kisha qef me pas e, një farë dije të certifikuar. Do thot, se kur të flasim në debat ose në temë në tavolinë kur të hapet tema fetare, që flasim në emër të fesë, por me me, me një dije sa do pak të certifikuar, me dije sa do të ta kemi Te, te sa e ndihmon njëra tjetrën një shëndetësia FSI-n apo FSI-ja shëndetësin, me qenë se shpesh edhe hoxhallarët i thonë pse po për shëndetësi kur ju sini mjek, pa jeni hoxh. Uh, un mendoj tash me ndaj... po pra, akit të drejtë mi fol dyja. <laughs> jo, nuk është kjo qëllimi që un më pas të, të drejtë në fol të e edhe te hoxhallarët, Unë e nuk më e kuptoj pse thonë pse hyn fusha të tjera. E, islami është din, është mënyrë e jetesës, përfshin gjitha fushat, do thot përshin edhe shëndetësin do kuptohet ka dije më të mëdha po ka dije më të madhe mjeku për shëndetësi po disa gjëra bazike disa gjëra thjeshta mund t'i dinë edhe xhallart e një edhe edhe mjek për shembull ka mjek që nuk është hoç pa e ka lexuar dhe din nuk është e, prej tij nuk mund të merret dije nuk mund të merret fatva prej ti por disa disa çështje të thjeshta edhe ai mund t'i thotë. Do thot nuk është kështu e premë si më thik, por apet sa apet kish më mirë me qen ti për mbahemi ato profesioneve që që i takojnë. Pra, po gëshëtojnë, po bëjnë shëndësia me fësëin bashkë? Gësh, gëshëtojnë, gëshëtojnë edhe shumë. Unë them se prej vitit parë, kur kemi mësu lëndën e istologjisë, kemi parë për shembul tek indet aty, e, kim ka pa po shumë çudira, do thotë se si Allah i madhror mm. i ka kriju, do thotë ka shumë. Për këtë do të bëj emisionet e tëra. Mm -hmm. Do thotë se si do thotë Ash as mënyrë perfekte, as mënyrë se edhe vetë ne, sikur të llogaresnim dhe çdo veten ta përmirësonim përsëri nuk do të mundim të të vinim deri te ai rezultat, do thotë e prej aty e e, e ktej do thot fakulteti mjekësisë gjith, gjithkohë çdo lën që mëson e shet që e, sa so, sa e madhreshme është krijesa e njëri do thot madhreshme në atë kuptimin si krijes mm -hmm. do thot jo si Allah i madhruar Qartu? e sa so, e sa so është në krem do thot çdo organ ka rolin e vet çdo çdo ind çdo çelizë do do thot janë të të sistemuara, janë të kodifikuara gjitha. Do thotë këtu tregojnë pastaj që ka vërtet ka një Zot që ka kriju, edhe ka një Zot që bën rregullat e pastaj rrjedhim jashtë e vijë tek përgjigjja e vërtet islamit.